Zgjedhje do të ketë vetëm që është jasë kur edhe këtë do të vendosin në takimin e liderve më 12 maj, dërsa vendimi para së gjitha është bazojt në interesat e shtetit dhe të qytetarve, duke i lënë më njanë të gjitha interesat politikë, të cilat i kemi dhe do të determinohen nga zhvillimi krizës shëndetsore, por osit i sot kreministri Oliver Spasovski. Koha e pandemisë dhe krizës shëndetsore dhe gjitha sajtë që pëndodhë në shtetë kërkom për gjithësi të lartë politike. Presti në takimin e liderve do të arrihet marveshje sa i përket mbaqjës së zgjedhjeve, kur kjo është edhe e mundshme në bastë të gjitha aktiviteteve ligjore. Tha Spasovski në përgjitjen e pyetjes me rastin e vendosjes së kurorave me lule para përmendores së shlirimtarëve të Shkupit në oborin e qeverisë për nder të 9 majit, ditës së fitores ndaj fashizmit dhe ditës së Europës. Vendimi për datën e zgjedhjeve, siç tha, do të duhet të sillet në bazë të vendimit të analizave të Komisionit të Sëmundjeve ngjit. Nuk e di sa është koha ideale qershori që të mbahen zgjedhjet parlamentare. Por për shkak të paralajmërimeve se ka mundësi që të kthehet kjo krizë edhe një herë në shtator, mendoj se është e nevojshme që të mbahen sa më shpejt që është e mundur, duke pasur parasysh se shtetit i nevojiten institucione funksionale, të cilat të do të, mund të sjellin vendime për të gjitha çështjet, të cilat janë në interes të qytetarëve, theksoi Spasovski. Me gjitha të theksoj, kjo do të determinohet edhe nga zhvillimi krizës shëndetsore. Pres që janë të mira efektet nga të gjitha masat të cilat i ndërmorëm deri më tani dhe se do tjepe në rezultate edhe më të mira, me çka do të kryohen kushte që të mund të shkojmë në zgjedhje parlamentare, se a do tjetë tjershori, se a do tjetë filimi i korikut, Me gjitha të si do që tjetë, do tjetë vendimi analizave të ekspertve, potencoj Spasovski.